Atëherë, miq të nderuar, zonja zotërinj, mirëmbrëma, sonte jemi mbledhur për të festuar festën e flamurit, festën tonë më të dashur, por përpara se të filloj, Do doja për 20 sekonda të nderonim një koleg, një mik të mrekullueshëm, Tonin, i cili i dha aq shumë muzikës së artit shqiptar. Me një duartrokitje siç do donte ai në këto momente, përulemi me respekt të madh për kolegun tim, Tonin Shpat Kasapi. Faleminderit shumë për duartrokitjet e zjarrta. Jeta vazhdon, kështu që...